Mungesa e trotuareve, ndriçimi dhe korseve të bicikletave e bën të rrezikshëm aksin nga kryqëzimi i Vërdovës deri në Gështenjas. Një gjë e tillë pranohet edhe nga vetë banorët, të cilët për nevoja të ndryshme zgjedhin këtë aks për të kryer punët e tyre të përditshme. Madje ata e konsiderojnë këtë rrugë si rrugën e vdekjes, nisur nga aksidentet e shumta që ndodhin përfshi këtu edhe ato me pasoja. E para burim aksidenti është. I kanë vendosur për urje shpejtësie. Kur tabela thot 30 aty, nuk është e nevojshme të viret ajo. Një. Normale e shpejtësia, mos them po, më çdo 20-30 metra duhen lapidar. Duhet bërë rruga një. Nuk është rrugë kjo, sepse kjo rrugë nuk ka mbaruar akoma. Për mendimin tonë, kjo rrugë nuk ka mbaruar akoma, sepse po ta shikosh këtu, ku do shkoj atje këmësori? Është trotuar ai? Ku është trotuari atje? Ku është trotuari këtu? Do eci këmësori apo? Do ecësh ti? Shko kalo atje më këmbët. Provoj të kalosh. Prandaj rruga është e papërfunduar. I kontaktuar nga sot shtat, nën kryetari bashkisë Pogradec, Paskalino Ziko thot se bashkia i ka kërkuar fondit shqiptar për zhvillim ta kthej këtë aks në standardet të kërkuara, pasi gjatësia prej afro 3 kilometra kalon në qendër të banuar në të dyja anët e saj. Ziko gjithashtu ka bërë me dije se nga ana e bashkisë Pogradec i është dërguar fondit shqiptar një projekt brenda së cilës janë parashikuar trotuare, ndriçim, si dhe korsi biciklitash, me qëllim shmangin e aksidenteve të mundshme.